Në një pjesë të madhe të fshatrave të Shqipërisë vazhdon ende largimi I banorëve drejt zonave qendrore të vendit, si edhe emigracionit. Kjo për shkak të vështirësive ekonomike, problemeve me pronësinë e tokës bujqësore dhe investimeve në bujqësi. Sipas kryeplakut të njësisë administrative Mollas në bashkinë Cerik, gati 80% e banorëve janë larguar, e kryesisht të rinjtë për shkak që kërkojnë punë në vendet fshinja. Kjo këtu është emigracion sezonar, ikim vinë në Greqi, në Angli ikim. Gjitha ne ikim, ka dhe pleqme na, shpime na dy pleqme, dhe ndikojnë se kur ikim I lënë tokat pa e dira. Në fshat kanë mbetur vetëm të moshuarit. Tokat bujqësore kanë mbetur pa punuar e po kështu, edhe me punë të tjera në bujqësi e blegtori nuk po merret më askush. Çdo familje ka emigrant 2 deri në 3 fëmijë. Djalë dhe gocë. Dhe vetë vjetësh. Po kush ti si mollës të apërqim të rëgjë. Kemi pleshtë. Ka dhe këtu në Shqipëri ka rënë shumë krizë edhe në emigracion. Nuk ka më emigracion si shka qënë kanë vajtët shmimet shumë shtrejnë, nuk ja vlen dhe ata trina ne, për dori na keqe, nuk ja vlen ata të pagun që ranë të shpia. Molla si është një nga fshatrat që ka emigracionin më të lartë në zonën e Sulovës, dhe duket se kjo plagë vazhdon ende edhe pas 30 vitesh demokraci.